finalin e djeshme, Teuta Basket ka zhvilluar ndeshjen e dytë çeyrekfinale të ligës mbarkombëtare. Djemë të detit u përballën me Tiranën në salën sportive Faria Hoti. Pasi kishte fituar takimin e parë në shtëpi, Teuta Basket e kompletoi fitoren në kryeqytet duke triumfuar ndaj vendasve. Me 5 lojtarë të huaj në përbërje dhe me shumë zgjedhje në pankin, djemë të detit nuk e patën të vështirë kualifikimin. Një përballje që foli për Teutën, e cila ishte superiore në pjesën e parë, duke shkuar në pushim me 13 pikë më shumë, për të arritur repërsin deri në 18 pikë më tepër në periodën e tretë. Kampionët në fuqi e fituan këtë takim me rezultatin 73 kundrejt 78 pikëve. Teuta Basket ka kaluar kështu me sukses play-offin duke u kualifikuar dhe duke siguruar Final Four të Ligës Unike.